بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Falenderojmë Allahun, paqja bekimet e ti qofshin mbi Muhammedin alayhis salam, vulën e profetësisë, mbi familjen e tij të nderuar, mbi shokët e tij besnik dhe mbi të gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit. Të nderuar besimtar, assalamu alaykum wa rahmatullah. Paqja bekimet e Allahut qofshin mbi të gjithë ju. Po përjetojmë ditë të cilat tek Allahu i lartësuar kanë një vlerë të veçantë. Jemi në 10 ditën e muajit Dhilhijhe, një muaj ku sillet në vend një prej shtyllave të Islamit, siç është kryerja e Haxhit. Këto ditë në traditën profetike janë ditë me të vërtet shumë të rëndësishme ku besimtarët këshillohen që të shfrytëzojnë në maksimum. Janë ditë ku mund të shfrytëzohen duke i agjëruar ato të gjitha nëse është mundësia, apo janë ditë ku ti mund të zgjedhësh për tyre që të mund të agjërosh disa prej tyre, apo edhe mund të agjërosh vetëm një ditë e cila është me të vërtetë e veçantë ndër këto 10 ditë të veçanta, që është dita e Arafatit, dita paraprirëse e Kurban Bajramit. Allahu i lartësuar në fakt për rëndësinë e këtyre ditëve, në shprehet në Kur'anin fisnik ku thot në surën Fejr, wa layalin ashr, dhe pasha 10 ditëshin. Ku sipas komentatorëve të Kur'anit fisnik, këto 10 ditë janë pikërisht 10 ditët e para të muajit Dhilhijhe. Dhe Imam Razi në tefsirin e tij do të thoshte se këto ditë janë jashtëzakonisht shumë të rëndësishme për vetë faktin se Allahu i lartësuar betohet në to. Dhe betimi i Allahut i lartësuar në këto 10 ditë do të thotë një diçka madhështore dhe diçka tepër të rëndësishme. Dhe ai vazhdon më tej komentimin e tij në tefsirin e tij ku thotë se nuk ka asnjë ditë tjetër përveç se në këto 10 ditë të para të muajit Dhilhijhe që të praktikohet çdo shtyllë e Islamit. Sepse në këto 10 ditë mundet që të agjërohet. Në këto 10 ditë falet namazi, në këto 10 ditë mund të jepet zekati dhe në këto 10 ditë e veçanta është se bëhet dhe haxhi që nuk bëhet në asnjë kohë tjetër të vitit. Dhe për këtë fakt Imam Raziu e tregon edhe një herë në këtë këndvështrim rëndësinë e madhe të këtyre 10 ditëve. Në fakt, ajo çfarë është më e veçanta në këto 10 ditë është pikërisht dita e Arafatit. Vetë nga emri Arafat ka komentime të ndryshme sepse e ka marrë këtë emër kjo ditë, por nga më të përhapurat në mendimin e dietarëve, është se është dita dhe vendi kur është takuar Ademi alayhis salam me Havan alayhis salam, kur ata ishin dërguar në tokë. Apo, si pas një mendimi tjetër, është dita kur është takuar Ibrahimi a.s. pas shumë viteve që u takua sërisht me Haxherën dhe Ismailin a.s. të cilët i kishte lën në Mekë. Apo, si pas edhe shumë mendimeve të tjera, është vendi ku në fakt besimtarët gjatë Haxhit bëjnë rëfimet e tyre drejt Allahut të lartësuar, janë të vetëdijshëm për dobësimin e tyre, janë të vetëdijshëm për atë çfarë ata janë të krijuar, janë robër të Allahut të lartësuar dhe këtë gjë e tregojnë apo bëjnë al-i'tiraf, pra bëjnë e tregojnë këtë gjë tek Allahu i lartësuar dhe nga ky aspekt e ka marr edhe këtë emër, pra al-Arafa. Pra al-Arafa që njeriu e di atë ku e ka vendin e tij në praninë të Allahut lartësuar, mirë po kur është pikërisht në zonën e Arafatit, këtë gjë ai akoma është edhe më shumë i vetëdijshëm. Në fakt, për të kuptuar akoma edhe më shumë rëndësinë e kësaj dite dhe që është një ditë ku është fest për besimtarët, do të shikojmë një dialog i cili ka ndodhur midis Omerit radhiyallahu anhu dhe një prej besimtarëve hebrej. Besimtari hebre thot Omerit radhiyallahu anhu se ju keni një ajet të shpallur në librin tuaj i cili nëse ky ajet
do të ishte shpallur në librin ton, ne atë ditë do ta kishim bërë fest. Dhe Omeri radiallahu anhu e pyet dhe i thot se kush na qen ka, cili nga qen ka ky ajet për cilin po flet. Dhe ai lexoi prej ajetit të tretë të surës Maide, ku Allahu i lartësuar thot: El yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Sot e përsosa për ju fen tuaj dhe dhash tek ju dhuntin time dhe kam përzjedhur për juve islamin si fe. Dhe Allah i lartësuar është i kënaqur me këtë fe, është i kënaqur me ato njerëz të cilët e ndjekin këtë fe. Omeri radiallahu anhu masi e dëgjoi këtë ajet tha që neve në fakt jemi shumë të vetëdijshëm për rëndësinë e këtij ajeti. Ne e dim kohën kur ka zbritur ky ajet, i cili ka zbritur në ditën e Xhuma në Arafat, ku është shpallur profeti Muhammed alayhi salatu wasalam. Dhe thotë Omer radiallahu anhu, elhamdulillah, që falënderimi takon Allahut të lartësuar që ne, qoftë ditën e Xhuma, por gjithashtu qoftë edhe ditën e Arafatit, ne e kemi fest. Për ne është diçka e gëzueshme, sepse gjithashtu dhe Xhumaja, por gjithashtu edhe dita e Arafatit, nga vlera e madhe që kanë, nga shpërblimet e mëdha që japin besimtarëve të cilët përpiqen ta shfrytëzojnë siç duhet, pra bën që të jetë fest e veçantë për gjithë secilin prej besimtarëve. Në fakt dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam do të na parashtrojë në një thënie të tij dhe do t'i japi akoma dhe më shumë rëndësi kësaj dite, kur thot në një hadith të tij se ahtasibu alallah, shpresoj për Allahut të lartësuar, an ayu kafira senet e leti qablehu wa senet e leti ba'de. Shpresoj se me agjerimin e ditës së Arafatit, shpresoj nga Allahu i lartësuar se do të na falë gjunahet e vitit të cilët ka kaluar dhe viti i cili do të vi. Dhe në fakt, nëse do të mendojmë më hollësisht këtë thënë të profetit alayhis salam, sikur një besimtar gjatë gjithë jetës së tij mos ta neglizhoj agjërimin e ditës së Arafatit, siç thonë të gjithë dietarët, nëse ai do të rrijë larg el-kebair, që quhen gjunave të mëdha, ai çdo gjunat të vogël që mund ta bëj me dashje apo jo, atij do t'i mjaftonte sikur ta agjëronte vetëm ditën e Arafatit me bindje dhe me shpresë Allahu i lartësuar do t'ia falë gjunat e vogla dhe Allahu do t'ia fal ato. Sepse ti agjeron në ditën e Arafatit dhe ty të shërben për vitin që ka kaluar. Dhe në fakt të shërben dhe për vitin që do të vi, ku në vitin që do të vi gjendet përsëri ditë e Arafatit. Dhe në fakt me një ditë që agjeron, njeriu përjeton dhe të shkuarën, përjeton dhe të ardhmen dhe në këtë lloj forme është një zinxhir i pashkëputur i kësaj pune kaq të vyer, i kësaj pune kaq të lartë tek Allahu i lartësuar, saqë dhe i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasalam do t'i përgëzon të besimtarët me një myshde kaq të bukur që kurse si besimtarët mos të neglizhojnë. Në fakt, dita e Arafatit në një farë forme mundëson besimtarët të cilët nuk kanë pasur mundësi të jenë të pranishëm në Qabe, që të kryen haxhin, i mundëson atyre që të lidhen fort shpirtërisht gjithashtu edhe me besimtarët që janë në Qabe. Në një farë forme, duke agjëruar ditën e Arafatit, e cila në fakt është e pëlqyeshme të agjërohet dhe është sunet të agjërohet nga ata të cilët nuk janë në Arafat atë ditë, por që janë në vende të ndryshme të botës, mirë po duke agjëruar këtë ditë, në fakt ti i bashkohesh shpirtërisht të gjithë besimtarve, milionë besimtarve të cilët janë prezent në këto vende të shenjta pikërisht në këtë ditë. Dhe në fakt, nëse ata kur ndodhen Arafat, do t'i përgjigjen Allahu të lartësuar me duan e shumë njohur, të cilën e thon haxhilerët, lebejk Allahumme lebejk, tu bindem o Zoti ynë, tu bindem, lebejk la sharike lek lebejk, tu bindem, nuk ka shok dhe nuk ka zot që krahasohet me ty, je i pashoq. Innal hamda wa ni'mata lek wal mulk la sharike lek. Falënderimi, mirësitë, fuqia dhe pushteti është vetëm në dorën tënde, o Allah i lartësuar, dhe nuk ka të ngjashëm me ty. Nëse agjilerët i përgjigjen Allahut me këtë dua dhe janë prezent atje,
ne me mundësitë tona, të cilat i kemi duke mos qenë pikërisht prezent në tokat e shenjta, atë Allahu të lartësuar i thomi që ju bindëm këshillës profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, o Zoti im, ju përgjigjem asaj këshille e cila shërben për të na falur gjunahet e dy viteve, vitit të kaluar dhe vitit të ardhshëm, prandaj prej teje shpresojmë që të na falësh dhe prej teje shpresojmë që të na quash edhe neve këtë sakrificë tonë sado pak e vogël qoftë ajo. Prandaj është një kohë e artë ku nuk duhet neglizhuar, është një kohë ku me të vërtetë çdo punë, çdo dhikër, çdo falënderim, çdo përgjigje ndaj Allahut të lartësuar do të merrte vlerë jashtëzakonisht shumë të madhe dhe do të merrte shpërblim jashtëzakonisht shumë të madh. Në fakt ka një hadith shumë interesant për të dhënë akoma dhe më shumë përgëzime për faljen e madhe të Allahut të lartësuar në këtë ditë, për të dhënë akoma dhe më shumë shpresë tek njerëzit se Zoti i lartësuar, Allahu i lartësuar është falës i madh dhe bamirës i madh. Ibn Majah tregon në librin e tij, transmeton një hadith për profetin alayhis salam, i cili e lut Allahun e lartësuar ditën e Arafatit në këtë lloj forme: O Allahu im, fale umetin tim. O Allahu im, fali besimtarët e umetit tim. Dhe i shpallët profetit alayhis salam se Allahu në këtë ditë, që në fakt cilësohet si dita ku Allahu i lartësuar nxjerr më së tepërmi banor nga zjarri i xhehenemit, i përgjigjet Allahu i lartësuar dhe thotë se do të fal të gjithë ata të cilët pra më besojnë mua, përveç atyre që në fakt bëjnë padrejtësi. Dhe thotë atyre të cilët u është bërë padrejtësia, Allahu i lartësuar në një farë forme do t'ja kthejë atyre hakun në vend. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam me mëshirën e tij, me dëmshurinë e tij për umetin e tij, e lut përsëri Allahun e lartësuar dhe i thot: O Zoti im, atyre të cilët u është bërë padrejtësi, jepuja xhenetin, ndërsa ato të cilët kanë bërë zullum, janë prej zullumqarëve, ato të cilët kanë bërë padrejtësi, fali ato. Dhe në fakt transmetohet se Allahu i lartësuar nuk ja ka kthyer përgjigjen profetit Muhammed alayhis salam për këtë lutje. Mirpo të nesërmen kur haxhilerët nga Arafati shkojnë në Muzdalife, i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam përgëzohet nga Allahu i lartësuar se edhe ata të cilët kanë bërë padrejtësi, por që në fakt janë prej besimtarve, ata do ta meritojnë faljen e Allahut të lartësuar. Dhe kur profeti Muhammed alayhis salam i vjen ky përgëzim, ai do të buzëqesh dhe do t'i tërheq vëmendjen e Abubekrit dhe Omerit, Zoti qoftë i kënaqur me ta, të cilët do ta pyesin profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam se çfarë të bëri të qeshësh, o i dërguar i Zotit. Dhe ai thotë se Allahu i lartësuar më dha pikërisht këtë mysh dhe këtë përgëzim kaq të madh që do të falet umeti im, por nga ana tjetër mu tregua dhe shejtani i mallkuar, i cili në një farë forme e mallkonte veten e tij se ja umeti i profetit Muhammed alayhis salam është i falur, ndërsa unë do të jem për të shkatruarve vetëm për shkak të një urdhri të cilat nuk ju binda Allahu të lartësuar. Dhe në këtë lloj forme, të nderuar dëgjues, shfrytëzimi siç duhet i kësaj dite të Arafatit me agjërim, me lutje, me namaze, me sadaka dhe me çdo punë të mirë që mund të bëj besimtari, në fakt vetëm se e gëzon Allahun e lartësuar dhe nga ana tjetër vetëm se e hidhëron shejtanin e mallkuar, vetëm se e lartëson besimtarin në grada dhe e shpërblen Allahu i lartësuar, pa diskutim me sevape jashtëzakonisht shumë të mëdha. Dhe në fakt dita e Arafatit nga ana tjetër ka dhe një mesazh jashtëzakonisht shumë të bukur, një mesazh social që për të gjithë kemi nevojë. Në fakt, dita e Arafatit apo edhe vetë vendi e Arafatit ku do të mblidhen miliona besimtar është vendi ku nuk shikohet ngjyra, është vendi ku nuk shikohet raca, është vendi ku nuk shikohet prej ardhja e njerëzve. Të gjithë janë të veshur me ihram në atë ditë para Allahut të lartësuar, duke treguar robërinë e tyre, duke treguar pafuqinë e tyre kundrejt krijuesit të gjithësisë. Dhe në fakt nga ana tjetër, gjithë kjo falje madhështore Allahut të lartësuar e bën njeriu që ta shikojë tjetrin me dashuri, ta shikojë tjetrin me dashamirësi, jo me zili dhe urrejtje. Pse? Sepse ja pra,
Xheneti ka vend për të gjithë. Ja pra që fali Allahut të lartësuar pas ka vend për të gjithë. Atëherë pse zilia? Atëherë pse dashakeqësia? Pse zënkat? Dhe pikërisht janë këto festa, janë këto ditë të veçanta ku besimtari jo vetëm që merr shpërblime të mëdha, merr rritje të lartë shpirtërore, por nga ana tjetër në fakt merr edhe shumë urtësi, merr edhe shumë prej diturisë së Allahut të lartësuar. Elusim Allahun e lartësuar të na i pranojë adhurimet tona, elusim Allahun e lartësuar që ta shfrytëzojmë siç duhet këtë ditë të Arafatit, e cila në fakt do të konkludoj me datën 8 korrik të këtij muaji, ku insha Allahu Teala që do të bie edhe në fakt ditë xhumaje, dhe dietarët flasin që pikërisht kur do të bie dita Arafati bashkë me ditën e xhuma, atëherë vlera sevapet do të jenë akoma edhe shumë më të mëdha. Elusim Allahun e lartësuar në bëj për tyre që jemi në urdhëresat e tyre të qëndrueshëm në fe, dhe për atyre që përpiqen të veprojnë punë të mira për të arritur kënaqësinë e Allahut të lartësuar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.